Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma me njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promo Plus. Dhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pull të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngrohë shtëpinë dhe nuk le të ftohtin të depërtojnë në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promo Plus. Shikues të ndërum, përshëndetje pikrisht nga Tirana, nga Komza, këtu afër Tiranës, pikrisht nga Oda dhe shtëpia e mikut dhe dashamirit të Kongës dhe të veprës shqiptare, një bujar, një patriot, i devotshëm, i fushës të artit, e të bujarijës, e të gjitha qka i përket shqiptarijës, në Odën e Gani Cahonit, një krumjan, dhe me shokët e ti këtu në familje, Gani Cahoni, mirë se të gjetëm në konakun, mirë se të gjetëm në familjen të ujej. Një sërtë, nga Kosova Heroike, nga Gjelani, në rrëmë të respektum. Ta që një doli, mirë se erdë në shpitime, në konakën tim. Falemderit shumë. Në bashku me gjithë këta kolegë të mi, që ne kena bon përgëm. Falemderit shumë. Shumë kemi njoftë me fjallë nga vërë ju, erdëm të në Tiranë dhe njoftëm edhe kemi dhonë të gjitha mundësit tona artistike, bojarije e tjera, tjera me fjallë në fushat përgjeshme, po unë jam i knaqen që ke ardhë dhe po në merë edhe intervistë, gjithë edhe kolekte mi, mundë jëtë shkoftë për pjetë gjithë morë. Falemderit, falemderit prej juve, prej familjes të uaj, familjes të uaj edhe juve, falemderit dhe gjithë këtune meqve, shokve, kolegve to dhe kolegve tonë. Respekt. Respekt. Falemderit shumë. Falemderit e zoja shpijes, mirë se ju gjetëm. Falemderit, mirë se keni ardhë. Falemderit shumë për mikpritje. E paraqitet ti një dolli. Një dolli. Po, pa me takue. Hajde një dolli të angrej pra. Hajde. Hajde, falemderit shumë bura. Hajde këzua. Falemderit. Bravo. Falemderit shumë. Falemderit shumë. Hajde këzime. Hajde nduhe. Nikaj. Inshallah për të mirë vim gjithmonë këtë konak. Amin. Faleminderit shumë. E kështu. Zakonet, tradita, bujaria, trimnia, a dhe dashuria janë këmish e hekurt, janë bez burri, janë kala prej guri. Pra me që të ndërum, sante edhe njerë po e përseriti se jemi te ky person i cili me shpak fjalë e prezentova te Gani Cahoni. Do t'i lezoj disa vargje të njerit autorit, kont autorit Riza Strelci, kur thët, një natë dola me shijue, me shikjue më fali, osa bukur ka zdrit hona, aty ula me ligjirue për Kosovë për vendet tona, për Shqipni për vendet tona,
Këqyra bjeshket ishin blue, ishin blerue, më falni, plot me yje e me lavdi, na të mjerët gjithë të i vuajt për Kosovë, Shqipëri dhe Qamëri. Këto vargje e në shkrye në vitet 40-ta në burgun e Nishit, Riza Strelci, nga Deçani. Edhe a i ka migrue shumë herët familja tina, edhe rapsët, ka migru shumë herët familja tina në kazat Nishit. Pastaj ka orë në region Gjilonit, ky ka lindë aty, dhe janë transferue dikun në Hamidi në Obileq. I lexova për shkak se ka qenë i frymëzim, gjithherë kongët e ti frymëzim për edhe dashurin edhe dashuri për kombin. Kanë kalu mbi 20 e sa vite liri në Kosovë. Para viteve 99 ka qenë një levizje në mes Kosovës edhe Shqipnisë, po e cungume ka qenë. E ta gjenatat ka lindë edhe jenë rritë, ndoshta pak edhe për hirë tyne, më në përshkru Gani Cahoni, ti ke lindë edhe ke jetue në Kufi, në Krum. Po, në Cahan. Në Cahan. Nostalgjin e asoj kohë nga të regon pak për Kosovë edhe për shqiptarët e Kosovës. Po si, ne kena pasë malë të malë për Kosovën, ja. Baba të regon të historinë që ka qenë partizanë dhe të regon të historinë që ka qenë përbashkë, luftë përbashkë me Kosovë, Serbi që akonë atëhere. Baba ka qenë partizanë atëhere. Dhe Komilë Kufini, ne kena pasë njerës të anë të martu në me nëmë. Dhe ka të regon të ajë, vikëtë një habi. Si ko mundësi shqiptarën me shqiptarën munda. Munda. Nëse po i bi shkurt më abetit, si për fundim, arritëm ne privat lekut. Pasta nga jo, filloj kooperativat, fillon fermat. Ne, unë në kontarën, më kanë qysh, ku kam qeni vogët, me fjallën, më kanë morë me një i faqë. Ska pasë qefteli si ka jetë. Ne, Kosova ka pasë qefteli, edhe Shakia putë mas pajnë Kosovë. Masa, do dolmi të atu. Po. Dhe tani ne ku ngjeshim dëradje nga vishin, kishim mall me lëshue vetëm në gjuhë kongë Kosove. Mirë po Kosova bënë të kongë emigrimi, kongë për dëshmorë kongë, kurse ne bëjshim kongë për parti, ishte kundër për kundër. Me lula. Dhe unë, bilja kam papo shërën, po do thë ma vonë, në diskutim ma vonë, si shkohë me kënohën të një, i për një, kënohën kongë për partinë, i kënohën, mirë po. E pa shërën nuk kom qunë njëherë në festival, se ishin ato shiku e publiku kje punë edhe, po kena pas një malgjim të malë për Kosovë. Shumë. Nja i nga konë Kufin, unë të shpia eme, pa ta arritë marrë në Krumë, e fjallë një 67, kom marrë në Krumë, sa ka që të fillu pak atë kooperativë, të fermete, dhe më shku të shpia eme, duke më më letash, me ikë në carë, të pjetër bardoni, duke më më letë. Pa të rritë, në atë kulim sa që në shpite më duke më morë zonë kofitarë. Janë shumë historina se nuk është të bëtë mirë, poplit du t'i dinë, preziri du t'i dinë. Shumë e vërtet, shumë e vërtet. Ta një rovë demokratia, edhe më shme po dhëtë me di. Ashtë një mërkulli. Ta një flasë, pa atë jemi i fjallë me i qefë të rritë kjeshë në përdasa. A ka pos për të nërprej, jo të për të nërprej, po si në nëpytje. A ka pos në dame familje e ngusht njëna me tjetërin që ka met andej, ku ka Kosova, diso kënina. Po. Në apin e demokracisë, u bëmë rekulli për Shqipërinë edhe për ju, për ne, si u bashkumë. Një malgjim, një qatë thamonë, vëdiske o Shqiptari, ose anë anë juj, ishë i fisit tonë edhe nuk më mërshim pjesë, ose edhe ju anë e nuk mërshim pjesë të. Jo. Kje është një dishka. Basë Gjemal, në jo pa qëllim dërhyra tek Basë Gani, për një detaj, ose për një dhim shmeri që ka qenë shumë e vërtet. Para shumë kosht, të më thonë, dikon vitet 85 e deri në 90-ën, se pastaj filluan emigrimet. Migrimet quhet më mirë me thënë ne për prej Hasin në Tiranë, prej Tropuaj në Tiranë gjithanë. Por një detaj që më ka met memorie ka qenë kur ne shkoshim krut Grëzhupit, isha hallën aty. Edhe pak përpara pyetë Bazinganit, the që
ka qenë në i familje, në damje dhe dhimshmeri për njona tjetërës, edhe kjo mështyju që të, po një ndër këta, dhimshmeri ishte një diçka që të kalla ishte motra e njënit nga gërë zhupje martu me të hala jeme në shpit halës. A më ti i kohit atë jenë? Unë jam i daqit, po halën e kishtë në të martu me në pogaj. Në pogaj. Pogaj të gërë zhupje mu shinuji me një qeshëm, vetëm sa distancuajt e një metrë e gjysë. Një ushtarë serbane, dy ushtarë tonë të ishin një metrë e gjysë, dy metrë akte. I ke përjetu ti ato? E kam pa më sy, do më thonë që e kam më shurë. Po një ndër detaj që dësha të thosh aty, vishin gratë me të njëjtin orar që nga Gërëzhupja dhe më mush uj, edhe njëjti orar ishte edhe joni që shkoshim atë. Ata s'kishin asnjë lloj mundësie që të flisshin me njona tjetërën, gratë tonat Shqipnis, me gratë e Gërëzhupit Kosovës. Realisht të dyja njëfshin njona tjetërën, se ishin të martu me edhe një koincidencë, ka qenë sepse ishin, ne i thomë nga zonët tonë edhe t'juve, t'i thomë me ndrem, po. Edhe ato zgudzojshin me dvet, familjen, njona tjetërën, edhe qka ndodhë ka? I thojë ke, kjo e pokës, i thoj ke shoqës vetë që ishtë aty, i thoj ke të lutna, po bojmë muhabet në nërveti, e po ja kalëzojmë që të një do da maton, po. Krejtë që ka pëthojmë, dhe a i na mirë nërveti, edhe i thoj ke një ona tjetërës, i thoj ke në emën të kretëve, o përëmën ke emënë, që na jemi mire, goj ka jo, rikën i pa uzë, dhe i thoj ke shoqës vetë, ajo e gurë zhupit, a jena mirë, tu e përmen emnet, a i serbi nuk dike shqip. Po, e marëshin me qëtë loj metode, me qëtë loj dialogu krejt spontanisht, për të marë vesh me njën i ti. Me metafor, sur metafor, po. Për andaj më shtyu kjo, bravo. Për ta dhënë si detaj, se i thejë bocit gane që a ka pasë dhe më shmëri. Po. Unë nuk e di në të pokë se ka pasë dhe më shmëri matë modhe, se që ato kona. Shumë e vërtet. Vetë unë jam stërnit i kushlinit hasit. Po, ha? Unë, baba i babës, një djallë motre i kushlinit, i fisit fetave. I di, vetë nuk moshën të eme, ga një adin shumë ma shumë se une, që në me 25-ën, 24-ën, kërë ndaku firi mes Kosovës. Kosovës, kanë metë shumë gra të feju me që nga Kosova në hasë këtej, që nga hasi të ju me ande. Ju falenderoj për mjës të ardhjen. Klutëm, falenderit juve. Shumë falenderit. Jini artëtar, edhe ju kur s'keni me hup. Shumë falenderit. Vesh keni me ushtu bashkë me neve. Falenderit, gjithashtu. Ujtë zotit gjithë që shini. Ishala. Basit gani, ju eroj tonat mirat, suksese edhe matë më dhoja. Për shtypjet e tua. Familjen që shiko. Hajde tash. Po e krymë me tyje, për shtypjet e tua, për figurën dhe punën e Gani Cahonit. Jo, Gani Cahonin, ne jem qësa dite me Gani Cahonin, me basën gjënë që i kemi arë këtu dhe imi marë paksa me folklorin, por unë e njofë dhe në shumë aktivitetet tjera. Bravo. Që nga hasi, kur ka qenë has, e ardhja prej hasit e këtu, ndihma këti personale që nga ka bon komunitetit ku jemi këtu, për se në atë kohë doshin me nga zhvendos prapë përsëri me edhe pse kishim zonë. Këtu? Këtu, po. Doshin me nga zhvendos prej këtuit. Edhe ky burë, me ndihmin e disa shokëve dvet, ka qenë përbal me atëherë, me do mos doshin neve mos me nga leviz kush prej këtu. Bravo. Kë gjendet në shumë në detoje edhe në shumë fortuna, sot, shumë fortuna. Bravo. Edhe ka morë pjesë në artë, ka morë pjesë në politikë, ka morë pjesë në veprimtari të ndryshme. Veprimtari edhe në Kosovë shkojmë, edhe vim, edhe im ledhë shoqënin shumë mirë. Na ka bashkue me tropoj, me puk, me diber, me kukës. Do më thonë, une për mëndimin të me falendroj shumë, zoti i dhasht jetë me tanë shako. Bravo, të lumë goja, falemderit shumë, respekt, rërë, të lutëm, falemderit.
po e bitisi, jo po e bitisi, po pak do të hymë pa i dhonë për kraj e ju familja. Edhe ganiju si ganes kishte mujtë me qenë ky që është sët, jo fizik, po e kom fjallin, me punë dhe angazhimet jetës në aktivitetet ndryshme. Po, po, njëherë mas por e razim nërveti, si kena pas. Po. Si familje me fëmije me krejt bashk. Bravo. Edhe një një tjetër në kena I keni, një muë. I keni ro të, në tabjat, po, dhe në apokollorë që. Po, tabjat një tjetër, po. Se po i bjën me nërin, pa. Ane. Gjithë martohen, po në martohen, po në martohen, po shok që sa grua. A po, a? Bravo. Unë i bona disa pytje, ale pa e zhvillu do tema me ty, gane, po pak a shumë dhe këtu e kanë atë onën e vetë. Këtë liber, ganica unë, po shofë që e për manë e këtë dalu pi libra vë tjera. Po, se dhe ta e dhëra ty. A po, a? Po, manë, dhe që në në kamë. Unë mendova, mendova dishka tjetër. A, për dhëra të mirë, falimderit shumë. Ani, pro, si herët për nërojmë librat, po ani mirë. Nuk. Falimderit shumë. Na spjegon pak që dhonin li libra tyje të karierës, time, me kongë dhe biografi dhe qatë zanot që e kamune. Falemderit tyje, falemderit shnet, shnet i shala kje. Falemderit shumë. Amo me disa fotografi, si të veçant, në tregon pak. Po. Në tregon pak këtu, është, i kuna i kushtuat ma shumë. Pati këtu, flitë gjithë historia. Edhe tregon, këthen ka kamerat lutëm. Historia e jetëstime. Këtu është, Plaku që ka qenë partizan. Baba i uj. Po, Shaqit Tavani edhe dëshmija që ka pas atë. Aha. Që ka tërgu për luftën e ta. Po. Tani, këtu është nana, nana ime. Ndjes post, emni? E Spahat Tavani. Bravo. Këtu është Shaqit Tavani, baba im këtu. E tjetu. Mm-hmm. Pastaj, këtu kam këtë fëmijën e mi. Bravo, këtë e vetëm ka kamera. Këtu unë me babin, tem, po. Nana ime këtu. Edhe... Fëmijët e to si quhen? Po, po, i kam fëmijë. Ta është i djallë në malë, e kam për pranimin. Po? Po, e ka kamë në lajë këtoj, që është këtu. Po? Ti dhe ndohë një tjetë e këtu ullën një fjallë. Po? Kam edhe dy vajza. Vajza ma dhe në gjadije, manjol e dyta. Po? E, këtu kam djallë në qikës njipin, po të më njipin. Ani, ani, mirë, shëqërë, ti lash zoti. Të është këtu, e kam dy djallë në vogël që kam martu si vjetë, dhe djallë në qunit, Emnin? E kam Lejan Cahoni, po. Dhe Marglen Cahoni. Bravo. Këto, këto. U gëzofshin. Këto, ku kom bo albumin, po. I kom fut në album, atë ja kanë qenë kalamajt, ashe. Aha, anë i mirë shumë, anë i mirë shumë. Dhe janë shumë fotografimi, fjallë që... Përgjësisht, familjes ja ke kushtue. Po, familjes, gjithë gjahë, lazën, krejt, po kam edhe një pjesë këtu që kam shkuat edhe që jam kanë marrë me Gjin Pepkollën, ku jam marrë dhe më njofë këto, ja ku kam dhe i për këto, i e Gzim Krujnë, ma shami që jam marrë me Gzim, në atë treshën ka fitu që mime e përme një kongë për partijin atë në të atër Migjani, të atër Migjani, e shok të mimi fjallë, këto që janë. Po, bravo. Këto a me të lija me këtë shokun, këtë me bërë me më rrasë një që njëtojit, janë kongë që janë një tupë të kënumë, këtë i Ravija Linz, a më ka marrë intervistu, këto janë shumë komente mi fjallë që E paske përboni përshkrim të jetës tone me familje, me shokë, me kolegë. Bravo, ju lumët. Une dhe të filloj tash me veprimtari tua. Ti njifësh si poet. Po. Shkrimtar. Po. Kongtar. Po. Edhe si mjek popullor. Po. Edhe si jo politikan, po humanist, në të kuptimin i përmeni, zëtriju, em një pjarëj. Isufi Daci. Isufi, i përmeni shumë gjona që ju ke dalë në balë shumë fortunëve. Do të tërgoj një histori se Zotë është i gjithë, po kur Zotë banë mërkullinat, kam dhërat nga Zotë, kam përëndjenje shumë, po, që tha mjekë popullore. Ta se qa shumë lojsh munesh i kam me fakte që janë bërti, po nuk pejtë përmendin, po rëndësi ka që jam edhe pra shekus dhe shekus. Tani, unë kam papunu dikur zëtërist.
Zëtërist, zëtërë, zëtërë, në konatorë, traktor me goma. Po, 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 në atë këm pa mua fletëve përëndërimi atë e në atë ku, edhe në atë ku, mi fjallë, e ki, me truni më punon, të i bëjsh në gjonat vetë, i në tjetë edhe shkollë mekanika këm pa mua në atë e në atë ku, mi fjallë, diqka, jashtë tjere, këm punu, mi fjallë, gjithë gjithë që më është në une, gjithë mund këm djerë lipari, preja saj, pune. Si veçantë diçka? Po, po i veçantë, po është e vërtet. Po këto ku do Zotit me të një mu, kja është mrekullia e Zotit, ta në tje e Zotit, kja është një... Mës... Qa kam une ditë e natë lutë në të Zotit. Hajde të regona këtë lami, edhe, mësi jemi këtë tem. Edhe fminë që i kam jashtë zakonisht mrekullushëm, familën jashtë zakonisht mrekullushëm, që tani kanë fminë edhe se kushe atë, po unë i kam... Ma do me njënë matë veçantë pak, se janë të kulturumë. Po, thëmë i qikë edhe unë, thëmë, bëjnë shka së kronë, se këta kanë i qikë ma burni. Ku e se më burni në majë, unë, po, a, i qikë jë majë, po, majë shkaftë. Aha. Po, edhe, pa atë bresë, pa kaluëm të ashe mëse, a e ditë mëse që a kina vujtë na, po, flasë për e rasin i demokracisë, tash. Po, ka marrë në në kronë, prej kronë e ka marrë këtu. Jo, gane nalu, po. Te konga dhe dalmi, po. Ja ke fillu në kronë kongës. Po. Po. Edhe cekje ma heret pak. Në atë kohë, kur ja ke fillu, cilët këngëtarë ti ke ndëgju nga Kosova që kanë kënu dhe ke mësu di shka për tyne? Për zotën, këtë këngëtarë të famshëm që janë kanë, të se kohë, tani kam gjuha, do janë bo për Ahmet, do, po të rëshbullit, ma fërti këna për në gjuna, të rëshbullit që ka qenë këtu, a dërvishaqës, po, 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 po. Ne u knashim, dhe une qyshë, thash, në 16-ën, kam pa fillu ishë në i ri, me një qeftelit keqe fare. Qashtë. Edhe, po këngë Kosovare nuk në lishim i në gjuhë. Jo, s'kishëm shansë me në gjuhë. A jo, kush kishka, ja, kush kishka, ma i ta fune, i që atë e në i ra, dhe fort, ta këtu, ku kush ditë kështë të tinë, za, në thikë ku finin e mërë këni diçka, në i ma i ta fune, atë t'ju, në atë diçka. Se ka të kush ku finin, po, po, atëherë po. Mm. Po, po, kanë pasi kofinin bollë, kush ishi Zoti, po re. Po, po. Vëgjë gjonë, ma mirë se jam të vjetër. Që dhe... Misioni në 5 e gjysë, më qeshët. Po, po. Edhe misioni ka qenë. Po, në mision të rrishë, rrika fia, s'pi unë rrike të ngjuhë të drejtore, se për e bënë, atë, ishala, zbonët maja kushe. Jo, ishala, po, në... Të dalim të kjo. Është një histori. 67-68, rrava në krumë. Atë e ferma, se nuk ka pas aktivitete. Unë pa ta fillu t'i marrë njëzë që të i bishna, s'kisht edhe qeftelita. Kushtë frimëzaj? Vetë jutë, ishte i sendida, rëstem qela, rësemi janë futë buën, po, i sendida, pa t'arë një kukonusha, zdi kush ka parë në plani herë, sa kështë pëjthlu ferma, ishte i rikë. Edhe po kënante, një kongë për partinat herë, thështëna me menë unë, pa, u kënështë në përdasë, ose mërështë në përdasë, me dajre me qefteli, thështëna unë, bo. Edhe arrita me grupin e femës, pasaj fillohë më qëtetë, me grupin e qëtetë mi sejnë në mërstemi, në me gjithë grupin e hasit, mësën jam marrë me ta. E, kur jebi... Edhe këtu... Jo, jo, alo, mësë hajde njere, po. Ka dole rrim të kruma. Rrim. Po. E, a morë pjesë dhe për festivale po, për krumës? Po. Kumë për shambull? Këna morë festivalet kuksit. Tash do të rgoj një emision, po kjo është në vjen me qatë, edhe tash, në vjen me qatë, sa kam dhe një intervjiste në kuks, edhe mirë me qajtë, kishe më bërë program me shku në Gjire Kastrë. Në festival. Dhe, une, dhe me shkurtu kërësisht më abjetin, për që ti bërë vesh pikën mi, tre ditë pa unisë me shku në Kuksë, me najtë një avë ditë, atë e me ta, më thiri, me atë mekanikë që ishë, hajdi me të nukë, dhe me një familje. Mija ishe i prekën e. Një ka fje jotë mija. Dhe unë në kongë, Hasan Peka, apo pa Ahmet, ishte drejtor, sa ishte punë drejtor i shpisë kulturës atë. Se fema ka qenë, ta është ma qyteti mirë, se atë ka qenë shumë fukarlik, zdo gjë ka qenë, edhe grupat nuk e në konë, se shkishin takat, nuk e investek e kush, edhe që vëtëllit me zërë e isu grejshëm, se dhja më kuptem. Po të kuptoj. Ishte ku asë, po, po. Dhe nuk e më lanë, më thamë ku ke qenë më rami, thash, të knu, ma abet me shok, të hongë të pijen atë ku, edhe, e bo një pak që shtuaj. Po. Edhe nuk e më tingëvoj mija. Kështë ku mune e më kanë johë me në Amik Doklin. Po. Që ishte zemës këministër, ka Muhammed edhe Sadar janë shkëntar. Edhe me do këngëtar tjere, përshet e mi të savani që i kem ato që i kem atje.
janë një staj poetje të gjithi sufi ato krejtë, ka qenë drejtoa shkolla ato, edhe ta më këmë posë në rritë edhe pjetën, se më një mëjqët, së po më caktuar mu më shku në Tiranë, në Gjirokastër. Kam qatë një mujtë ditë, pse kam shku të deklasumi, edhe arrita mi e thonë ati, thash, po në që se këmë bon, o këmë bon minë, se këmë shumë këmë për partinë, se ishte në atë kohë. Se kanë për partinë, se sunë të nëshë kanë tjera. Kanë Kosovës, me bëmi në. Po që në bërgat e të ne. E kam rëmi që ajo. Mësë dhe, në 73-shin, ata shku të një mikë, në Kosovë, atë e në atë, këmë vonë, pa kanë për partinë, qysh atë e më kanë njoftë me Gzim Krujnë. 73-shin. E kam pa mori Shaki, shkodë e kam pa mori. E kam halo, simbol atë Shaki. Ku i kime në bura që? E kam ati poshtë, të klubi që e kam. Po, edhe, fillova të kënohë, Shkoda nuk e di ke Sharkin 73, se që ashtë. Vezëm qeftelia. Vezëm qeftelia. Edhe vërën për e shekojnë, atër në mapat boni Kosovë, për e kam arruajmë në ti. E kam arru. Kosovar, po jardhën prej Kosovës, anë i që lejë. Këtë ju nuk, ja kam arruajmë, të kaloja ka pashpilë. Në Shkodra? Po, e kam arruajmë për zotën, të shkë përbën, këtë ju në sa vjetë përbojnë. Edhe, si përfondim, ja mua Sharkin ati jënë. So, disha mirat, që shko. Edhe, arrita, shkoha të titoha që mimin e parë. Kam lypë i gjithë gazetat, që në kondolë atëherë me gazetat, di që në tatë me qenë, barëzjet e. Sënë për e gjojnë me dekë, sënë shumë gjojnë në materialë në kanë hupë, edhe i këmë i fjallën. Për e rëdhe tani këtu. E zune u shpërbleve, a? A ti po, në të kohë, po në kohë të ndirë. Në Gjirokastër. Jo, kërë në teatrë mi gjenë, në teatrë mi gjenë, po në Shkodër, po. Shkodër, atje ma lëku nuk më qunë. Nuk qunë atje, jo, jo. Një mujtë ditë kam qajtë si tjo, një mami jetë të qajtë si fmië, ishtë në marakë, mëse kanë si bëqë në kongë vetë. A startë ke morë e pigruës për qajtë? Për zotë të qajtë, në kom pasë pasenë, muzikën e kam furtë. Edhe tash mu është, për prapë si prapë, unë kam fillu me arru kongët, kam fillu me lititi baj prapë. Rime dhe pak në krumë. Përshkrun e një darësëm në atë kohë, që shu bëj kebre, se na kemë Kosovë në stagji me ditë, që shëbun një ahengë një darësëm një... Keni përqesh, për zotë keni përqesh. Për dhimbje keni, për keqardje. Jo, jo, përqesh, diçka ti, jo, është diçka historikë, për përqesh. Po. Përshkrimin e dosë. Po. Hajde, përshkrun e dhe një... Atë ishin shpijet për dhese. Do pjellë rrushi që ishin që ashtë në Mërshën do të linje, thëshën rajma, dhe gjonë që ashtu, duke me hi për faqësit. Jo me dole me kësi, se i kanë tre ditë dasme të kanë qenë atë në atë kohë të ne. Dhe shkohë me kënu, ka mundë shumë dasme atërë. Vetën ma shumë, me shokë ka një herë që ashtu. A me pare, a pa pare? A me tolla? Pa lek. Pa lek, që ashtu. Pa lek o kam. Atërë, mërvesh ka qenë një, po ka lek i tejsë kanë shumë të ne. Edhe, flasë për Shqipërinë. Po dhe, për Shqipëri, po. Po ju, jemi kënë gjithmonë me programe, ku dihun, ne kina më marë mësim nga ju. Si në konë dhe në bashkë, mirë, po nësë. Jo, nga ju kina më marë, nështë gjanë, dashë muzikë, dashë gjanë flasë për veti, pas taj. Po më thot një borë ishë bëta gjokit, tha, orë birë, tha shë, tha, apo në amërë, tha një kontë grëntë, në të ishën kontë dashërije, su ka thotë pësat, pa kontë grëntë, ja, për në qeshtë, të grëjt, alegrit but, atë grëjt, të dashuri. Atërën fakt i kisha zonë, nënë, kisha i rinë. Edhe fillova, qova zonë, ma këshku, ku të hapë dera, dhe dyrët i kanë qenë, dyrë për faqës zezë atërë. Lekshtë, dhe. Dhe për me vogën e prishnë atje, ku të hapë dera, vëpë, ja 5-6 gra, në orë mitë disë, përshashë, ma besë e kërra. Rëpë ushtinë atje, thashë, zëma kesh tash për mu. Po prea, thasht ashtë për mysin ta. Sa të vetë më thamë në nukë në dashurije, dhe unë isha i atë herë. Opa! Qish atë herë, se përshkatoj më avjetë, qish atë herë e masë kanë fillu në sionë të bashku gratë, femnet, me burët, në përdasën, se janë konë fanatik të përë. Ti një novacion, një novator, po delë... Po, ose për tëtë kjo. Cëllën kongë e pa të kënu, cëllën kongë, e ke arrua, e ke arrua. Po për dashuri kongë Kosovë, në konë atë e ketë dashuri. Nështëta, po të vjekjes pi... E le ullët e bonjarë. E, ma, po ka dola. Nështëta, po të vjekjes pi bashkërtës. Jo, po tani, iku e punë dhe... Të një nesëm ka gjitë me kënu burra gra. E kanë të një ditë, atë e fillun, se kanë qenë shumë, hasi ka qenë fanatik. Fanatik? Shumë.
A ka pas cenzurë ndarësëm, e kam fjallën të sa meqmithira, sa musafera. Po, po, po. A ka pas cenzurë, shka me hongër, shka me pia, shka me... Po, po, atër, po. A dhe të regona pak qëtu. Atëre, ka qenë një gabim, që doja, balabash, e thorëm nja, ose me komandu, me martu një, për nëse me jesën, në ishën bëta gjakit edhe, i thorëm në bëta gjakit në tjallën tonë. Po, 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 në kryt, kryt venet, po. Në kryt venet. Edhe zgjedh që pak njerëz ka të vjen taj. Me të mund vesh. Mhm. Se jam doja unë tash. Po, po, po. Kto ka qenë budalliket e sekuar, po. A ka pas lojna popullore, ka pas mahina. Kapuqe, luajta filxhane. Kapuqe bëjshëm gjonat pa mazhenush me qesh gjitha dasmort, bëjshëm batuta. Kur mushim një tjetrin, Mire ishta për vitri, pa të më bëmë këtë grupë, nda, i kam qitë në Facebook, fillum të lujtë kapuqe dhe na. Se edhe të bramë suri lujtë kapuqe, ajo, dhe ona lomë se të libës... Ajo bëshin prova, ajo bëshin prova për mahi, dhënurve, nipave, me i lidh, me i... Me bëmë... Me... Pa të se, a mja ime të regu, bo shkon... shkon jo, jo, a më pika skurta. Po, ka qenë një mrekulli, lojnë atë bukër, për tashë nuk përbohën atë lojnë. Ty si e dhonër, kur e shku sefte. E, ha, nusë kalë valon me shku, më në gjodë, do të regojt diska. Hajde, bre. Po, tashë përmbën me full shumë. Ja, ja, për najmi arme... Zotë i malë, unë jam gjallë sëtë. Ditë në martesë jam konë të mytë. Po, a? Pasha, që të më abetë që kemi që të po. Të mytë jam. Për ma hi jo e konë të mytë? Jo, jo, konë të mytë për me. Po, a për në me? Po, në rezervarë, ka një rezervarë. Të ne, pa të fillu ferma. Nuk o mojë babgjyshi, o marëm që eshin marë landri me marë nusit. Këtë shoqen të ene. U isha këngtari, isha shumë e ishkati, isha shumë izdëvilt. Dhe ishna këtë kone sotit, jo në atë kone fanatizmi, ku dion. Dhe nuk o më shqunë mu, së më kalli atë e, s'ka pasë më kine, duke më marë me dumvake me ashto, ku jam martu unë. Edhe si për fëndim, janë isa të qajtë, baba me të pasa, nuk mund për ishe me mikin, tha. Edhe sënë të marë kreshko. Ti veç për qa ishe? Unë për qa. Shkua mu la në rezervat, që është të mytë. Se? Për zotë, nuk e di. Edhe kërkosh në zotit, thash në zotë, mërë ma jetën, është e vërtet, pse për i notë, pse nuk shkova, me ma nukësën vetë. Në gjithë të karë nukësja gati të shpia ti. Ka qenë në nërvëzajshe. Të shtë të bëjmë një pytë në asë që është një. Nuk jetë... E ke jo të gjilë të i përpara, apo pra ata të dishte me shkuë se së përti shpirti me lodha të jetë të shpjeve. Nuk është... Po edhe jo. Jo, të shkuë edhe po edhe jesë kutë. Jo, jo, jo. Apo se pa të njohë përpara. E njohë në asë që kam tash këtu. Ata e më qyënë për bira të gërën të thejshëm ne, se përbëm fjallë për bolonë atë kohë, mi fjallë me qyënë për qoshë të avlisë, së është e njëfë në jo. Ka qenë fanatizmi i ma. Unë ja kam për e tu, shumë e vërtit. Ka bërë dasëm e djallit tash me të voglit, unë jam i klanë që këtë të tojnë ka qenë këtu, në nësha të kam qua dhe nësha e kipa. Për shikust, se e bënë në disa pytje prej atjet, në mund të shoqen të une, gruën të une se ke njoftë për kure jo, jo, jo absolut, jo. Me mësit të kanë. Me mësit. Aja ku më sartë ma? A, në mirë, jo, aja i knashtë, me bashkërë të një knashtë. Jo, super i knashtë. E, për, atë, edhe ku asë kone keqe. Kone njo. Në atë ku mirë, më vishë njëzit komitetit partijës, nuk për përmja një emë këtu, dhe kam qenë gjallë i shkaftë, pa dhe edhe zotin, pa dhënë edhe breqetë, shumë i zotin. Edhe kusë ma ka prishë, kemë të thonë, bravo. Të ke kutë, mend, punin e bajke i zmetin, bravo. Një atjeta. Bravo. Bravo, ka dhënë kuraja, ndështë e kone, ndështë e... Krimtaria, ndështë e gjithë. Ndështë zësia jeme, për pak me pas takuna, une, tak, kusëtar një ose. Apo dalëmi pak të krimtaria tash e juja, shkrimet e tuja, librat e tuja, botimet e tuja. Sa libra ke botu? Tashti, na i shoj, me dhatu në aty, mund t'jen 7-8 libra. Që i ke, po, i ke botu ti? Jo, kësisht njët. Po? Kam kuprim. Me? Me shoj, me koleg tjerë. Për shamull me kënd? Po, i kam unë të shi. Sënë përpërmeni gjithë shkrimta që janë aty, i kam edhe fotografia në ato, po. Po, për këte, që ke libra më bani me, më pa e të së, unë shkrujsh në gjithë mund. Shkrujsh në gjithë mund, po e kam qenë e blokume punë e me. Amë këpëtën? Bëjsh në meledit, bëjsh në vjersha, bëjsh në poezije, bëjsh në kongë, se është konga Aljos Gjevegjis, dëshmojë që kam pak nuk ka pa marë fama të e në atë kohën, kohën e në vetë. Kem të librat?
ke botimet e tuja, krimtaria jote letrare, ki edhe tekstet kongve, po. Spjegon pak atë tekstet. Poezi, kam tekstet. Poezi, po. Vargje. Vargje, po, kam për nxënës e shkollës, kam për kong, dëshmoresh, kam poezi nga matë nërshë, për shemëll, se une nga që jem për etë, bëj edhe kong, po bëj edhe vjersha. Ku jem njësë me, që ishë në kote në verit, kam qenë i blokuar, thash. Po? Nuk mu, jip ke mundësia ime për të... I blokum, në qëfar aspekt e ki fjallin i blokum? Sma jip ka kërkush, me desh me shkru, më blokëshin. Nuk të kanë përkra? Jo, mas demokracisë më kanë përkra, se më përkra mu se filloj internetit. Po. Shkruj ty, shkruj tjetër, shkruj tjetër. Qashtë, ma bëj tjetër i kanë për dishmor, po. Ma bëj vargje tjetër, një shka në zënë shkollë, shumë një fjallë, që s'me ime i përmen, po gjash më ka thonë mu me e bo një poezi, ja këm bon. Po jam i knaqen, po zi e me ka morë peshën atjetë në shkollë, po t'im vjenjën gjona shumë gjona që... A mu në dalën në i liber, në i botim tonën, matë veçant prej tjerve, në i tekst kongve, matë veçant prej tjerve, për shemëll. Po, kongë tjenë, për shemëll, kongë dikur, ka qenë konga Aljosh Cahonit, Aljosh Gjibizis, kongë për partinu, bashën e atjenë atë po, për për dëshmort, po kanë qenë edhe Miledi që paka shumë i kupërësh na, se me programet mërshin mund nëjshin aktivizim për me bërë programet e emisionin për muziken. Po, për shamull në cilat manifestime apo në programe kështu festive? Po, bëjshin për shamë programe në qytet. Po, festive. Festive, Miledi që bëjshin, a janë shumë dhe tre Miledi që janë të mije që kam dhe unë me trunin tem, atë që kam me menim tem, dhe janë unë zëpatim, sot janë në radje, janë edhe në televizor. Programin fjallë, po nuk kom posë se përkrahje. Melodit tua që ti e ekzekuton, apo tjetër kush i ekzekuton? Jo, tani atë e në përgjishme. E kom thonë, ta marim që të melodit fusëm edhe që të pjesë këto, nga truni që e kamon. Po e ashtë bon komplekse qytetit me i tjera. E kanë përponu tjerta? Po e kamon me rritën qytetit kromës ose dikush tjetër. Jo me emën titullisë, për shamëll. A i ke titullu ato melodit, cëla melodit me emën, për shamëll, a janë me emën. Vale, apo melodia baresha, apo një diska. Po nuk u bashkë me emrat. A ju, a? Jo, atër, të letë, ka qenë njës shumë rapa, në gjithë dhe nuk u bashkë me emrat. Tani bëhat me emrat, shumë, teksti, muzika, kudjune, të porfavit, atër nuk u bashkë në atër në atër. Atër vesh, ku ishin njërët më dhorë që ishin me fjallë në festivalet në e... A ka qenë orti i zhvillum në atë ku? Jo, shumë rapa. Në kut, vite... Unë i bëjmen shumë rapa, tash. Komunizme të E bëjsh në punin unë, e s'ma i pëke punin. Kjo tjetë shka, kjo është padrejtësie e vërtet. Mirë, po në përgjësi artis, cilësia artit, a ka qenë e zhvillume? Të ne shumë pak. Në Shqipëri e kom fjallin përgjësi. Të ne shumë pak, flasë për krajinën të unë, shumë pak. Ka, ka ndalë edhe prej krajinës ju, dhe që kanë bo emën. Në se të dida rëstën qela, murë Kjo dërvesha që a prej Kosove, demonstrazirje... Po, a mu, ka bo emën Knena. Po, kanë të hinë dhe mburë, nduk ka pa hinë dhe mburë, nësë ka posha. Nuk e di, për Knej se di. Po, ishte sistemi. Po, nga jo nuk ka nevoj me thonë, mos i ne di më vujtë shumë dhe me i mund zxatëm shumë. Tërni jo thamë të drejta jeme. E drejta jo, të po. Drejta jeme është që kam qenë jere mekanikë. Prej atjetë, në 85 kam hi guzhenjerë 6 mujë, në thë e shëf guzhenja. Në ku është to? Në shpita vicej, legali më të mirë. Të krumë, se akon atë e në të kote në verit. Aja më dha mundësia me kënu, më marë ma arte, e me ashtu mjë fjallë, fillot e mërë vete, fillot demokracia. Po përna firma po në rrëth kuksit, i 300 në Shqipni, se di kë kusë është nga firmë që është kush. I kë kë punë, pa ta thyri do, këtu i ka erë Knena. Vishti i blonë fëmi në Tiranë. Në përmjet kongës, në përmjet muzikës, edhe rritë, filloha njoftën. Unë e masë pare këmë njoftë, ku këmë marë qëtu, është kolegu jemë që është, unë ta mërë shërën kamër, a gjemë pepkolla, kam dëshirë me e marë në kamër, gjemë pepkolla ja. Në 1994 që jam njoftë, me te kam marë në fushën e ti që kam hecë me kongë, Kosovë, në Maqedoni, në Kërqova, di ka shkëshë me këta, ku di ka shkëshë me këta të pënu, e në Shqipëni, në Dasma. Filu më mund vendi gjallërim, se këto ka qenë këtë barakë, ka qenë njëzë të vujtën,
anë për i fshatëve. Në komë zë ki fjallën e po? Po, po. Këtu ku jeni? Këtu në grupin më se e këmë bërë une, ma ta, po më ka një mua dhe Gjimte Pola, që këmë bërë grupin e parë në bashkinë e Komëzës, si fillestarë. Po. Ma sa erë në të njoftë. Nënë, kjo ka qenë me grupin e Baram Curi, nuk diskutohet, të njoftë me Sufre, të njoftë me Zimin, ma të shoqen tjetër, ma të shkimi me bërë grupë kompleks, sa është... Da të shkojmë tja përmensh emna gjithve njën nga një edhe kamera i fokuson. Lutem, shkojmë këtu, nduhe Nika. Ti prezentojnë, nduhe Nika. Këta është, në Nikën, unë e përhet por, që e kam njoftë. Njerë prezentoj, të lutëm. A, po. Pastaj, prezentoj. Ran. Nuk e Nika. Po. Vianist, mjeshtër, i malë për muzikën. Po, po. Për mu. Po. Unë s'kam bërë e shku muzikë, e kam marë vetëm kështu. Po nga se me blotu një mu, kjo është shumë aktivist, është shumë i fort për muzikën shqiptare. Kjo zëtëria është muzikant nga Berati. Berati. Ismail Alezi, këngëtar... Që e dure, Ismail? Që ashtu? Tua kam njoftë. Kam edhe vite klipse me ta, shoke mirë. Lumen? Njëri u që hecë dhe përshë jepë shëshërisë. Marja klip për muzikën. Pastaj, kina poetin aty, këtu... Mema, Hakia. Hakim Mema, këtu kam njoftë, dhe këta. Aha. Por në përmjet poezive t'i bo unë, në përmjet Facebooku t'asht e isës, rritje sociale, këto nga njoftë e ma shumë, edhe e mjoftë me ta dhe përshkru në shumë. Për gjinin e thashë, ta e kalohem tek, e kem agim, mu i thom agim mjeshtë, përko agim pula i thonë, në jemi në qashton, nga Dibra, edhe ata e ka morë me veti, e ka morë unë, se ka përkra kërkusht, të folim drejtë. Mjeshtë shumë i talentum për muzikë. Shdilloj melodije, me lëlloj fyllash i bjerë me kavallit, me lëlloj fylli. Dhe për mu, si onë që jam muzikant i vjetër, mu më pëlqet shumë. Bravo. Pa kush, bravo. Mund ja kalion ati. Dhe ka morë në grupin tonë. Bravo, shkojmë të tjetëri. Tjetërin, ata, a im kishpa njoftë herët, po se kam njoftë. Vone kam njoftë. Shëtete pa cigane. Në tjeta. Kërë e shtetë. Hamit Taci. Hamit Taci. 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 A thaci, a taci? Taci. Taci. Unë besoj që thaci, e një jo taci. Ta kanë hek thënë që së ne kanë theksue. Jo, nuk kanë ne problem me... Shkojmë me tjetërin, shkojmë... Ta shkojmë me tjetërin. Ata kam edhe nip. Nip qysh, të kajtë. Nip, është nip jemi. Djali vlave ta djali motrës, a i hëllës. Djali motrës. Qa është? U shenjë së teme. Jam nip. Po, gzim marina. Edhe kë, këmë i fillu në 2000 ishin, që fillu në 2003 programet, i ka marrë mas vjetin me gjithë i sëfdashin. Aj, i sëfja është kë zëtërinë që foli pare. Po. Gzim Marina është, aj, kantari, po, po. Atje kam qenë me marrë. E fokusaj. Ja, është shumë bukur. Po aj, mori më rritë në shkoj në Angli. Ka shku në Angli, aj. Po, e tregove. Po, e tregove. Jo, prit. Dhe mu, si nip edhe si muzikant, më përqej shumë. Këj bo një grupin atje, bashkoj krejt shqiptarët, ku shi zonë zvrejt, që i pikin sharkis dhe qiftë e lizi, bashkoj aje atje. Në Angli. Dhe bo një grupin veti atje, në Angli, është e faktin. Kënoj kongën pashtrik kapush bardhë, tjera, ku di unë, dhe edha ju bojnë famë shumë. Bravo. Pasaj, kam zonjen. Le torte, qërshi për torte, vite me lonë fondës se bijen. Ja, kam nësë framje. Ane, shka gërë. Kam Kandil Jatën. Po? Ky ka është kantar i hershëm, po nuk e është marë frumë në të fushë. Vrav. Se marë më aktivitet tjetër, po ky ka edhe albume me një kantar tjetër, aja është pak si smut. Po kam kënu më ta. Vrav. Dhe në grupë tonë, kam tarë shumë i mirë. Mëse dhe kalojmë. Te Fatime Sekolja dyta. Bravo. Se e thamë Fatime Sekoljes, emri nuk ja di kësaj. Aja o meni ndurë atë rëkitje për se bërë. Se bërë e bërë. Bravo. Sa dje, kjo është... Se bërë e bërë. Se bërë e bërë, po. është e palalshme, ha? Jo, adin, jo. Unë gëzim niket, lëre këti, Fatime Sekolja.
dhe kanë të atyre, unë i kam pas, ne kena pashku në 73-shin e më e men, grupi, u knaqë, nësë si i malë për ne, shkum në këllgjese e të shim na. Po. Atere. A kajtë atje me shkua ju? Jo, jo, atje shkum në knaqëm, në atëm dy metër, atë anë më rëglushim, dhe knaqësia jonë ishte që këto këshim, ta janë kërë matë zatë, matë famëshëm në muzikë, parëm surë edhe janë. Po, po, po. Edhe janë. Ha, si volë, tash, ka fillu të i sendita, rëstem qila, unë, një danë në gjithë që ka deku për në një, janë kanë të këntorë, por në... Trëpuja edhe me vola dhe me gjithë të është pak, qashtu, qashtu. Dhe janë edhe janë më qka. Qashtu, qashtu. Edhe nuk janë fanatik, se na për zotë në Hasjanë ti me kanë fanatik. Gani, falinderit për bised, tash për i këthemi pak në duenikës, një antarë dhe një udhesi këti grupi, mirë se erdhe në misionin të ndue, vlavi i Gzimnikës, knasi. Falinderit për shëndetje dhe për Gzimnikën. Falinderit. Qa për në thu për këtë grup? Ideja e këti grupi ka është e Kanica Unit, po. Që në përshënës. Këtë grupi qëhet Jahona e Gërjut. Gërjut i kam thonë që nga ona instrumentave, kom qënë që i vogël me vdhegjet, mund kanë paslonë, su së nuk nëjë, që i vogël një marë me... Ti me violin? Po, me violin. Bravo. Ju bje e qiftelisë, shë a kisi bje prit. Edhe tjera, me. Kam shëqru fati me Sekolin, në festivale. Na u takum në Stubël me ty. U takum edhe. Po, vitin e kaluam, bravo. Atje. Edhe... Dhe Silver Pietri. Po, edhe e pi që i shumë folklorin, folklorin bravo. Rritë me folklorin normal. Edhe baba më ka kënua. Po. Cëllini me gëzimin? Gëzimin para me. Para te. Gati 2 vjetë para me. Edhe bilis nga që isha shumë, i dhonën mas instrumentave, e puqa me kënduë, 10 kong, 20 kong, kënduëshim që gjënë natë. Vlaj bëjnë të fizharmonikës, i madhi, unë e i bisha violinës, instrumentaj, se jemi 5 vlezër, gjithë me mërshim me muzikë. Gjithë me muzikë. Bravo, bravo, bravo. Mi për sistemi, si të të dhe nga një, nuk në leti me kënduë, se këtojnë të thatë orë që këtojnë si këtojnë si konservarë. Tu i këmara violinës që në të dhjetën, të 5-6 kanë në televizion një kuksit. Po, a? Po. Edhe, të nglonë të sarë violinë atitin, se i vjevet violinë, si violinë je harmoni shumë instrumentave. Harmoni, po. Edhe, këshu pëlqeshin, kështu, thonë që këtojnë si Kosovartë. Një stil, dishka pak ma ndryshe. Po, ishte... Ma atmosferë pak. Ma atmosferë. Ma atmosferë, që ashtë. Atër, erdhëm këtu, unë pu jam ushtarak, edhe sot. Bravo. Me ushtarak. Metin, kjo është nga Berati, është mi është për fisharmonikë. Fisharmonikës. Fisharmonikë, bravo. Edhe i vitë... është në trupën e... Kjo këta që ka da në pecër, ka qërë me bandën e ushtrisë. Bandën e ushtrisë, a trupën ushtarakë. Pritin e për cilën e delegacioneve. Edhe këmi punu në bashkë një vend aty, edhe këtu jam i njohë me ta aty. Edhe është fatë për mu që punu me ta. Po, bravo. Një detaj, në tregove ma herat pak. Për shikusit tonë. Është knasi dhe ndërë për mua që e takova një njeri i cili me mund dhe me shpirt edhe ka bon s'po ku pak një gurin ka lotë modhe në varrimin e Ibrahim Rukovës. Për vdekin e Rukovës, për cilën e Ibrahim Rukovës për ke parë rezet, po, e ka marë Ministeri Mbrojtjes. Po. Edhe, më thonë mu të ashe, nuk e thot tia, nene, ja u dhja dhe gjithë. Ka dole Ministria Mbrojtjes e... Po, jona, e Mbrojtjes Tiranës, e ushtërisë. Për varrimin? Për varrimin e ti, po. Për të kollin, sepse, thoshe, nuk janë mësua ta me bo për cilët e këta. Po. Që në shëfë shtabi... Të kjo anë Kosovë? Kosovë, se këtu ka qenë plumë qazimin general në shëfë shtabi. Po. Edhe kam shkuma tje, ka qenë shuftë of minus 22 grad. Po. Kena po provë, kem 95 dit. Kosovë. Po, në Kosovë kemi po në atën e parë provën se si dhe për të cilët e ashtu, atët njësme në kemi po, po, kamon, unë e kam të rikë me shtratin e të upit. Po, a, me? Me shtratin e të upit, me gjip. Me gjip? Po. E ki jatë gjip akume? Gjip jështë këtu. Po, a, bravo, falemderë shumë. E ishte rasia, me që u isha nga atropoja, të atjirë, në kolektik isha aty, më thanë me shkoj dëshë, e shkoj unë. Ama nuk është villu, që është duhet nuk është si trupë është të rokë. Ati kishe edhe do si do të pëse kini arë dhe kishe ca, e se mua. Falemderit, mbi gjitha falemderit. Shtë të rasi, përshamu nga të, mu ka përshkatu e gjyshi,
me babin Ibrahim Lugos. Aha, bravo. Po, ha? Koincidenca, shkojnë në varin të rrë. Vitet 40, apo? Ba, do mund gjysh jet. Po, edhe nuk e di fare. Me babën e Ibrahim Rrugos, me u krugove. Nuk krugove. Jan po shkatu. Po, po shkatu. Edhe kënë kanë qenë internim atë ne. I më çel 5 vjet internim të pelel. Bravo, bravo. Rrugë gjuje, kështu. Muzicien të ushtarak, 2-3 fjalë. Ishte një kënaqësi për të takim. Mirë. Hajde. Një kënaqësi për të takim. Faleminderit. Beratas. Dhe unë jam shumë i kënaqur që jam me këtë grup folklorik, me udhëzimin, dhe drejtuesin, nuk e di. Dhe gjithë tjerë. Përgëzoj të gjithë muzikantët e grupit që mbrojmë folklorin me fanatizëm. Bravo. Siç e mbrojmë dhe neve, se unë jam muzikant folklorik i gjithë Shqipërisë. Po. Që luaj gjithë trevat. Po. Me fis harmonik. Ansamblet kam qenë drejtues ansamblit në Berat. Edhe gjithë koncertit që kemi. Cila harmonik është me e mira? Dallapeja që kam. Bravo. Dhe shof diçka të veçantë të grupi folklorik të Veriut. Që dhe i vogli që na shef neve, unë interpretoj me kënaqësi me këta, dhe i vogli përsëri tekstin. E të mdhejve. Kjo është një gjeve që. Gjeve, shumë e vërtet. Kjo është një folklor që mbrojt me fanatizm. Dhe unë jam i kënaqur, mi disë të i grupi. E sa të ke mundësi? Dere atas. Do jem. Tregona pak. Kështë është fjale të konga dhe të folklori. Une i shikoj, jo i shikoj, po jo i kërkoj. Më falë. Unë ju kërkoj falje se është një emision maratonik në këtë mesin, sepse nuk mundëm dhe nuk shkëputemi nga biseda, sepse çdo individ e ka atë bagazhin e vetë, ka çka thot, ka çka flet. Prandaj, ju lutem të keni durim dhe të na dëgjoni, apo të na përcjellni, të na shiqoni. Beratas, tregona pak dallimi i kongëve beratose, apo i Shqipnis mesme, apo Veriut, apo Kosovë, Gjaku. Berati se historikisht në Shqipërinë mesme, si folklor. Po. Në me them, është si qka Tirana, Durrësi, Elbasani, janë afer e afer, se këtë muzikanti ke i punuar ka që po, edhe kjo është muzikant. Brillant. Që një folklorin, vetëm është fanatizim folklorin. Dhe bravo qoftë që luan një kaban nga jugu. Bravo. Dhe e luan. Një kaban. Dhe unë jam, kam kënaqësinë që jam. Në muzici, hajtë urna. Por, Berati të thashë që në Shqipërinë e mesme. Dhe me thani, po. Kemi pak njara, sepse ka disa këngë nga këta që afrojmë pak orientalit. Në harmoni. Dhe unë interpretoj me kënaqësi me këta. E kam dëgju. E kam dëgju në Trepoj me miqt. Në kohën e komunizmit, një oficer nga Saranda apo nga Berati, pas ka qenë të shërbyje në Trepoj, oficeri ushtarak. Tash më një darsëm, pas kanë bo një darësëm të rëpuje, pas kanë ndëru me thirë në darësëm musafirë. Tash, do e rapsot këshin qenët e mëske qenët e nuk e di. Edhe tha, ti thojnë, cilin ka unë ki dëshirë me ndëgjue të folklorit, është fjallat të gjuan letrare. A ne, në veri dhe të ne kënuët, është një kongë dhe të navqurushja në Saba. A e kish pas një kitë kongë, po e ka, nuk e ka thonë kështu gegnisht, po ka thonë, po kam qef me ndëgjuat kongën në vëzgjurru, si janë pikt me nxjesit. Sa ba e përdojnë edhe ne. Po, në vëzgjurru, si janë pikt me nxjesit. E kam fjallën të gjua letrare, të dialekti. Për ta mbyllur, i përgëzoj të gjithë. Faleminderit. Dhe një pritjet, e zotëris, dhe faleminderit që erë dhe ju. Faleminderit juve të gjithëve.
Unë kam punuar, kam lëviz. Kam qenë Gjakov të Bytyqi, opozitori. Po, Ber, Ber, jo, jo, Bytyqi, pedi. A mund, Ber Arlati, me ndova, po jo. Faleminderit shumë, për respektin. Respekte për juve. Faleminderit edhe, s'po thëmë lash zoti, po ne duhet punojmë gjithë herë që të ndëgjojmë edhe kongën e jugut, të ndëgjojmë edhe i verut të ndëgjën kongën e jugut, i jugut të ndëgjën kongën e verut, sepse kongë është aja që nga bashkon, gjuha nga bashkon, gjakë i ma gjithë qysh edhe kongën. Këtë patur dalime. Jo, mi po, nuk është, është, unë besoj që i pajto është edhe, edhe te se i studius i muzikës, sot kem folklor, s'po thëmë ndom, po dalimin me zveti kena pasunimat modhe. Kena pasunimat modhe, besoj, falimderit shumë edhe një herë, falimderit shumë, e në vazhdim do të në knaqni me kongë, me instrumente, me melodi. Zorja Sebie, mirë se erdhe në emisionin tonë. Falimderit edhe ju, mirë se keni ardhur. Falimderit. Dhe është knaqësi e madhe që jemi në emision me ju. Falimderit shumë. I përcjell emisionet ti po. E përshëndesim shumë edhe Ganisa Hanin që për mikpritjen dhe respektin që bën kë. Faleminderit. Allahu bom zoti, tamam traditet e hasit nuk i kalon mas dora. Faleminderit. Faleminderit po. Inshallah edhe tritë vazhdojnë si organi edhe të tjerë. Amin. Tregon pak famën karakteristike, po. Instrumentaliste, këngëtare, tekstshkruese, artiste skenës. Po. Energjia jote, ka qysh? Unë kam njësë muzike në që në moshën 12 vjeç, kam kënu. Kusht inspiroj me kënu e? Me të ndrejten e kam pasë vlajnë e madhë këntar, Elez Hajdinin. Po? Ka pak kënu shumë, në përdatë me njërë. Dhe që në bën një konkurim të grupeve të stradave, dhe më tonë të shkollave të djeqare, po? Në Bajram Corë dhe aty fitova çmimin e parë. Po? Dhe të drejtori Palatit Kulturës do vishë këtu. Çmimi i parë, shkolla do kemë çmim parë në atë kohë. Çmimi i parë në atë kohë ka qenë një vlerësim shumë i madh. Po, a u stimuloi ke diçka me me lek apo me diçka? Jo, dëgjoj, jo me lek. Me lek nuk dën ke njerëj, vetëm arsyeja që të mbajshin me pallatin e kulturës aty, të aktivizojshin. Po, po. Edhe më thanë që do mësojsh, ishte maj, në shtator u bën një festë në Bajramçurit lokali i thonshim ne, edhe më tha që do mësojsh çiftelin. Ta mësoj e qiftelin, në shtator me ardhë me qiftelit mësume, unë në isha 12 vjeqë, shkova i thash vlajtë, këshu këshu më kanë thonë. Jo, më redhë po, shkova e ma bleu në atë kohë 2.000 lekë, vjetra, 2.000 lekë shqiptare një qifteli, e mësova në bjeshkë, si për padeshit lartë, atje me kusharit, edhe me vlajnë, kur kam shku në skenë, pak pada në skenë, vlerë, Ahmet Pasko, a qenë dërvishaqja, edhe për i pisha qiftelist, po përgadishtesha. Po, kun pa unë isha, jo me vogël, ta shë shkurte për trupi, jo mu atëre, isha shumë me vogël. Kun pa duke ranë qiftelist, ati po i pjenë mëj qiftelist, ashtë po, hajde këtu me rësharkin, më thamë më. Edhe mori bërë amë curin borë atë melodin, po, edhe unë e mora me njëherë, shumë shpejt. Më tha, a ju ka pikokën me dorë, ta si ka mundësi ju se kam su për tre mujti, mësove për njëherë. Kush për të të kështu? Dervishaqja. Po, dervishaqja. Edhe aty kam dalë për herë parë, masanaj kam dalë këtu në Tiranë, kam pasë palatën e kulturës e shpinë time, vazhdimisht kem marri medalje nga Toma Deliana, Ministri Arsimit e Kulturës në 70-ën, me gjithë vajnë. Mm-hmm. Dhe bile, me dha një mendim, a ju, që me naj aty me palatën e kulturës, i tash jo, nuk shkutëm nga muzika folklorit. Sa aty në Tiranë kënojnë muzikë popullore, jo, po, jo folklorit, po, i tash nuk i ke. Mirë. Edhe masi jam martu me të ndrejten nga obligimet familjare, fëmija vegjel jam shkut një periudhë, ku e shumë gjatë. Mm. Faleminderit për grupin këtu dhe kolekt, Trobojan, Hasjan, që më kanë dhënë shumë prioritet, e kupton, dhe më kanë bërë shumë aktive këto kohët e fundi që kam kënu. Shumë bravo. Me bonesë, po hajtë më prape vazhdova. Nuk ka vërë për artë, nuk ka kur. Nese. Ne, tekstet i shkruan vetë, i shkruan dikush apo si? Jo, dëgjo, unë më shumë, dhe me thonë, më shumë autorin e këngëve kom Hakim Emen. Hakim Emen? Po. Bravo. Ky i bën këngët edhe i Sabër Qani në Amerikë. Edhe i Sabër Qani? Po. Po, një tekstu si mirë. Edhe përshëndes Isa Berçanin, sepse ai sikur i bën tekstet ai harroje që bën kush në shqiptari tekstet si ai. Mobre. Isa Berçani, ai edhe gjithë këngëtarëve Kosovës, të gjithë i pajisën me tekste, krejt. Po, a? Po valloj.
A ne, po ka të mirë. E bile unë shumë këngë, edhe kam këndu shumë këngë për Kosovën, bile më shumë kam këndu për Kosovën se për Tropojen. Po që atë Kosova, Tropoja që të nga atjen, një jenë, po, një jenë. Flasje. Po, po, falemderit shumë, e shala ju punon shneta. Falemderit shumë edhe, edhe për jush. Më se në një kongën, edhe frimzoni pak edhe gjenerata tjera që ta kultivojmë këtë muzikë. Shala, nisë. Edhe popullorën ta kultivojmë, po të mirë të felt. Jo, e kam fjallën të mirë. Si dhe mos e kam fiksim folklori, nga folklori nuk. A ki Leverdi di shka pi folklorit në atë kuptimin? Absolutisht. Jo, a? Absolutisht. Vetëm e donë kështu. As edhe një gjonë. A shkondars ma? As një, nuk shkondars ma. A jo, a? Më falë që po të pyti, po ka që i shkoj. Kështu janë obligimet e mija ja, ja. Familjarë. Regull është ajo, okay. Regull. Si artist kam drejt, si artist e me të pyti. Po, të kuptaj. Sepse edhe pje, edhe dars ma t'jem pjesë e artist. Jo, Faleminderit. Kako im shku në për festivaleve, shko ma gjumë. Faleminderit shumë. E kalem. Edhe ju faleminderit shumë pe jush, urojm, ju përshëndes. Urojmë të keni sukses. Edhe shnet, pikëspori, pastaj sukses. Në ratë parë një, u jenë shumë i knaqën dhe i gëzohet që arritëm këtë ditë që të bashkëpunim me televizionet e Kosovës. Se unë vinë nga një zonë, nga Tërthorja, që jam kufi me Kosovën. Në këtë rast, është televizioni Festina. Dhe në këtë rast, ne po na interveston Televizor Festina. Dhe shumë falemderit. E për gëzim. Falemderit juve. Dhe shnetin dhe gëzimin një atë t'ja drejtim bëtësit ka një, i cili është bu shkaktarë që për të namledhë. Kuksion, Lumion, Hasion dhe Tërpojon. Dhe për të ka një mërit ka një, që në ka afruë. Bravo. Në ka bashkuë, edhe për të shpalos artin me asë mundësi sa kena. Unë, që në moshën klasë 6, kam vazhdo të punin në orkester, edhe si kantar. Po si shta këtë shok, me thënë drejtë, nuk në i vlerësit e kur vlerat ashtë në si që duhet për t'ik në për festivale. E këna konkurru në për zona, në për rrethe, kurse tash jena shumë të lirë, me thënë drejtën, asa këna mundësi, e japëm atë afsin tonë, duke bashkëpunu bashkë me këtë shokë. Bravo, falemderit shumë. E ju falenderim, dhe i shala gjithmonë mbledhna për kësë gëzimesh, edhe për të shpalos gjithë 2-3 tradita tona. Shumë falemderit, ka 2-3 fjallë, se cili, ka 2-3 fjallë, nese pinipit e teknej. Sini Gurbetqar e kultivon muzikën në Angli. Tregona pak. Atëherë, së pari njerë, falenderojmë ju. Falenderit juve. Që keni ja këto nga keni vizitu. Falenderit. Falenderoj edhe Ganit Zaharin se nëllëm këtu në konakën e Ganit Zaharit. Daja Gani. Pre kam daj, po, duhet të mi thot Daja Gani. Gjithashtu ju përshëndes të gjithë dhe marë. Falenderit. Falenderit. Une jam pak si, edhe sam bashkiri në mosh, po jam pak në shama i ri. Jene atë mesin e artë. Po, edhe artin edhe muziken e kam pas marak që kone femiris. Kjo që edhe une e kam njësit tanë shokët, e vash a vash. Ane? Ashtë që ku muka omën si ja kam shrizu, ku muka omën si ja së une kam shrizu. Po, pjesë kam morë më shumë, në kurbet e kam shrizu pak ma tepër, se sa këtet. Ati ishte mundësia, ati ishte koha, veni, durë dhe kjo që ta që jam pak e kam mërë pak i farë të prioritetin e si këngëtarë ose si muzikanti i artit. Edhe këtu në Shqipëri ta që kam kolegën të Misuf Dasin që bashkune me ta. Bravo. Bashkë me Misufin kam kolegë të tanta. Do e nga ne kena organizatorin më të mirë, kështu që ne mledhëm në për eventet, në për këto venet kërësore. E falenderit dhe nga ne. Edhe e falenderit juve. Falenderit dhe juve. Yes. Falenderit dhe juve, respekt. Ate ka 2-3 fjallë, bashkë edhe ju 3. Ja, ju përshnes. I falenderit mirë se ardhin. Falenderit. Gani ju në njofë vitet pra demoracis, ishte bashkë me këtë kolegun me Gjinin, bashkën muzikën e për lokalet shumë. Mm-hmm. U isha i ri i fare, thosha si t'lidhe me ganin, i shifë shumë me knaqësi, ku të bashkoj me ta, inisiativin se mesha do të me i delë për para, i bje fyllit, bashkëpunim bashkë,
I tha një shokët tot për bashkët, i tha shok, Rifan, tha shok, më lidh me kanica honin, tha shok, ti bjen fylli, për tha kësha qef mira me që të lime sharki. A nuk është muzikant, a ma le që qatë donë. Nese bërë një pjesë, unë vetë i la qëva kanis, me fyllë. E thot, i thot gani, a thot, ku ta gjallë këtë njëri, i thot. Unë kësha ko që e ndi që gani, ku ta gjallë këtë njëri, i thot, sa min që i bje fyllit. Edhe falë ti, ku ka boj ditë linje, më kaftu, mu kaftu gjithë kolekt, unë kësha më dritë e shpirti pre emocioneve. Dhe si shamë su me instrumenta, me akordu, isha i ri. Perë të parë më përsonet e gani, edhe nësaj ti, i ndje këto rapsot, i shëqëraj me fyllë. Bravo, me fyllë. Edhe knaqësit matë madhe kam që i shëqëraj këta. Bravo, të lumët, bravo. Respekt. Falemderit për ju. Falemderit juve. Hadi Ismail. Një përshëndetje personalisht për ty, Zoti Xhumaj. Falemderit juve. Për stafin e televizionit Festina. Falemderit. Respekt juve. Përshëndes gjithë shokt që jam këtu. Ganica Onin. Unë si Ismail, jam morë me aktivitet kulturore, muzikor, që ju 18 vjeqë. Edhe kisha qef mu aktivizuhe. Kisha i qiftelit vogël me ata, në më thanë, ju futa punës. Në 19 vjeqë kom shku ushtarë, jam marë 3 vjetë vete me muzikë. Sa vjeqë jam martu? A, jam martu i ri. 20 vjeqë. Edhe më kara puna me kënu edhe me dërgjët shoqenë. Po, a? Bile këngët që kom pënu me dervishin ishin në festivalin e ushtris për vjetorit 35. E kom panu një këngë atëherë, maj ushtri e lindur në male, me të shenjtat ideale, kur marshimin tonë se nale. Edhe më shëqnët kë dërvish shaqa. Mund tjenë në arkivin e televizionit Tiranës, po s'kom pasa shu për të nëzirë. Respekt për të njerin. Të ndjerë dërvësh shacin e dëmushnezirin e shumë tjerë. Edhe 3 vjetë që kom najtë ushtarë jam marë vetë me aktivitet muzikor. Me fjallas i ditë shërbim se kom bon se i shprire ja e me vetë me knue. E me rejti sharkise, qiftelise, bravo. Tu panite. Bravo. Në të të treshin kom shku në festival se u aktivizeshen në fshatrat e rrethit Tropojës në festivalet dhe konkurojshim në Palatin e Kulturës Barancur. Aty fitova çmim, fitova drejtën me shku në Festival Gjirokastrës, edhe pse isha i prekun politikisht, dhe më thonë, gjoja kundra partisë, edhe kështu ishe sistemi. Sistemi ka qenë është, shame po. Unë u përshëndes ju personalisht, faleminderit shumë Ismail. Që u Ismaili Alezi prej kamit Tropojës. Faleminderit shumë Ismail. Faleminderit, respekt për juve. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë. Hakim Ima. Po. Një tekst shkruas. Po. Edhe pak a shumë një humorist. Po, po, tjetër. Shana ke për mirë se erdhën në emisionin tonë. Mirë se u gjeta. Faleminderit. Shumë i lumtë të nuk përshëndes ty. Faleminderit. Edhe Ganin. Faleminderit. Edhe Mrekullueshëm. Edhe gjithë tjerë. Edhe shikues të përshëndet. Edhe pensej, sa pensej kohën kosovarum, se pensej kush në botë. Nga Tirana e përshëndes me Bajram Aslan, Bajram Aslanaj. Dhe falenderojmë për krahin dhe që na ndihmon për të realizuar misionet tona me kompaninë e tij Balkan Food, me gjona ushqimore i cili e sjell aromën e Kosovës në Gjermani, në Zvicër, në Austri, kudo jo në perëndim. Bajram, faleminderit shumë. Edhe Ganica Onit, përshëndet. Faleminderit. Është një familjes patriotike. Përshëndetje e shumë respekte. Faleminderit për gjithëve Gani, edhe prej sponsorit tonë, edhe për bisedën, edhe për mikpritjen, po të diçka meshtue në fund të bisedës. Po, të eshte meshtu diçka, ku ka marrë tonë që jem njohë mas pari me këngëtarin, Gjin Pepkolin. Ai është një për mu... Që e dorën Gjin? A foli Gjin? Jo, nuk ka foli. As folja? Kisha dëshirë t'ja apin se... Epja, dorë mas dorë, s'prish punë. Kosovë, Macedoni, Shqipëri, në përdas, ma kam këtë nëmëta. Opo, hajde, se po në dalin për këtë ujtën e për arrojnë, për shumë kusha. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe dhe ti... Faleminderit shumë. Na vjen shumë mirë që je në mesin tonë sonte, në shpinë e Ganis. Faleminderit. Unë kom pas kënaqësi, të kom një këtë disa herë në për emisione,
edhe është një fat që të njekim lirisht, se dikur kongën folklorike edhe çdo lloj kongë që është këllu në Kosovë e kena njek me fshesin më të madhe. Faleminderit shumë. Kosovën, në atë kohë, unë jam rritë jo shumë largë Kosovës, jam me origin nga Nika i Mërturi, jam i Mërtura. Nika i Mërturit. Po, baba im ka qenë një rapsod i mirë i tropojës, por... Cili ka qenë baba im? Mark Jetishi, arsyet biografike nuk e kanë lënë me marrë pjesë regullisht në aktivitetet e asaj kohë. Mm. Unë kam mujtë me hecë pak më shumë, kam qenë dyherë në festivalet e Gjirokastrës, me ansamblin Dardania, edhe kam ardhë në vitet e para televizijës që është bënë në Shqipëri, kam ardhë në Bathore dhe jam njoftë me Zotin Gani. Aty kena filluë kongët e para, sepse atje kam kënuë zakonisht si solist vetëm, e kemi filluë duke kënuë në përdasma, pastaj më vonë edhe në përskena, festivalin. Po, unë e kam njëk folklorin, si qështu të thonë, e Kosovës edhe Shqipërisë imësisht, edhe munduëm gjithë jetën ta hullum tëj. Mm-hmm. Bravo, bravo. Kam pas gjithmonë dëshiren për ta shoqërue kongën time me instrumentat veçantë dhe ajo më ka bën shumë nerë sepse unë... Cilat janë instrumentat e veçantë për shembull që po i cekti? Qiftelin, për shemull, kam fillu me e prodhu vetë, por në mënyrën time. Me prodhu? Po. Pikrisht arsyja, po, arsyja ka qenë që unë t'jem i veçant në atë kohë, kur nuk kisha mundësi tjetër me ranë sy. A dhe t'lutëm këtu tash, s'kena instrument me po, po shka ka dalim, po, shfarë, po, shmeq, shemull, shka unë, veçant? Duke pas dëshiren për qenë i veçant dhe për të ranë sy, sepse ka nga... edhe poezia, edhe të gjitha, nëse nuk bien në sy, këtë që bëhen. Po. Për të ra në sy dhe për të tërhek publikun. Atëherë, une kam menu një natë, kam menu disa netë për të asilë qiftelin ndryshë. Qëfar kam bëhen? E kam morë qiftelin dhe e kam bëhen edhe qifteli edhe sharki. Me një pjesë. Me një trup. Përves se me funksionante, më funksionon të si sharki dhe si qifteli pa pas nevoj me ndruhe, atë e kam pas edhe si simbol, Shqipëria dhe Kosova në një trup. Aha. Pra kam shprej gjithat malin që dikur Kosova në në kam pa vetëm me sytë e zemrës. Falemderit, falemderit, respekt shumë. Jo me sytë e balit, se s'kem pas mund. Shumë falemderit, respekt. Ma vonë, pastaj kam fillu me kryua instrumentat ndryshëm, që kanë pas simbolikat veçanta, deri tek qiftelia me dyftyra, sepse njëri ju arrin edhe dyftyrësin. Po, ishala... Jo, është fenomen që në dhe tek njerëzit. Po, ishala ka pak. Ishala sa më pak. Ishala ka pak, falenderi shumë. Me Ganin kemi pas edhe ndajmë shumë kujtime të bukura, Gani është një organizator shumë i fort. Gani se ka njetë. Me ikë, kërkat, Gania do të na rrojë, Gania do të na punojë, Gania do të na krijon aktivitete, sa ne? Në vitet... Moskoj. Jo, jo. Në vitet e parat 94-s, 95-s e me rrëmë, kena fillu me bon dhe grupin e Komzës në atë kohë. Pa dirë zoti që më vonë, levizjet kanë bon që këta rapsoda, që i ka Komzëa, po, tu përshin këtë rast edhe në lunë që unë e kam pas shok klasë dhe shumë dasha mirë, i kena sot që këta janë vlerë. Faleminderit. Nëse Komza ka vlera, vlera numër një është folklori që ka Komza. Faleminderit shumë. Se ka me shumë lloje, shumë gjyra, është si një kuzhinë... Gjitha trevave. Si një kuzhinë e mirë. Bravo. Që i ka gjitha ushimet. Bravo, bravo. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për bisedë. Faleminderit. Padiljota, mirë se erdhën në emisionin tonë. Mirë se ne ke ardhë. Faleminderit juve. Jemi shumë të gëzuar. Faleminderit shumë. Që ju kemi këtu në mesin tonë. Faleminderit. Unë bashkë me shumë shokë këtu jemi në atë moshë që gjysmën e jetës e kemi kalu nën pushtimin komunist, i themi. Do me thonë, nën regjimin komunist. Qoftë e kalume, po. Po.
Çka po na thu pak për këtë grup, për Ganiun, për këta shok? Aty du me dalë, të më ne kishim me malë, ne nishim kanë të fshehur, asë tinës. A po, të asë i kohë. Se për shans, Prishtinën e merte, në zona tona, vetëm se duhim me mylderën ose mos me të një gjukë të kush. Shumë e vërtet. Tash ju kemi këtu në mesin tonë, kjo është një knaqësi e gjithëve. Knaqësi e gjithëve. E gjithëve. Ju përgëzoj pa mas. Faleminderit shumë. Faleminderit. Stafin tuaj, televizionin tuaj. Shumë faleminderit. Faleminderit. Biles, unë kam, ishim fëmijë në atë kohë, dhe më thonë, unë majmen kanë dërnu një mësus timin që ishte nga juaj, për agitacion, propaganda, dhe më kujtohet atë në salën e gjyqit, i doli një dëshmitar, një tip spionit thush, edhe i tha, unë tha kam një fakt, dhe jam fut të dhomë mësusit dhe këj po të gjonë të Radio Prishtinën. E kupta? Ma është fiksu. I tha këj, si ishte shumë i zgjuar, Visargjiti, dhe man emri ati, nëse nuk ban. I tha, ke pyti për dëshmitarin, tha po. Tha, ku e kuptove ti që po fliste Prishtina? Sepse ajo po fliste Shqip, si Prishtina, si Tirana. Ti ku e kuptove, i tha, në këtë kuptimin që ne kemi qenë shumë persekutum, dhe sot jemi kaq lirë, kaq lumtur, që jemi me njëri tjetrin. Falem po, dhe Zotit, jemi gjithë. Po, dhe unë jam marrë me këngën që i vogël, me këngën amator, nuk them se jam një këngëtar. Arsyeja që kam bënë dhe disa klipe, disa, ka qenë në familjen time në mas luftës së Kolesianit, dhe me thënë Serbi ka marrë hak dhe ka vratë 18 persona, dhe unë kam bënë një këngë për trungën tim për atë Europë që i ka vratë. Bravo, bravo. Serbia dhe pastaj vazhdova. Ta shi, falenderoj shumë nga zemra nga Ganica Hanin për inisiativën, për vullnetin që ka, që na mledhë, që na... Që të bënë. Që na të bënë, po ne kemi shumë përfitime, se nuk njofë vetëm Ganiun, po njofë në Enikën, që përshemë vlajnë ati unë e kam pas idhull që fmi, gëzimin. Në gëzimin, po. Po. Njofë atë Beratasin, e njofë shumë shokë këtu, a këptanë, dhe kjo është një fatë shumë i malë, dhe me thonë, dhe meritonë gjithë përgëzimet tona. Bravo. Dhe unë i premtoj që Ganiun nuk do të alëm balë, do të animojmë dhe ne. Jo, më thonë, ajmë jafton që të thrasë i parë. Ta shkem në autostradje me dalën, s'ka balë, po ne. Ta shkem vetëm punë, bashkem. Sa më shumë. Dashnin me zveti. Po, jo gnjeshtra, jo tratia. Shqyqyr zotit, jo me ushit në të kuptimin. Po, po. Komtar, largasajnë a zotit më se dhosh, se në gjykon historia, në gjykon gjeneratat që vinë. Ju falenderit dhe ju përzoj shumë, ju. Falenderit juve. Festina. Falenderit shumë. Edhe juve, knaqësi e jonja që jemi këtë mes. Dhe uroj që të kalojmë sa më gëzushëm sonte dhe për herë. Faleminderit shumë. Edhe për tjetë hera e funit, për tjetë filimi kjo që nga vizitoni. A, me nduhen dhe të bisedoj dhe tëmë që dhe të nga organizon një emision me gëzimin kur të vje gëzimi kësmet. Pa tjetë. Kësmet. Në trëpoj atje. Zoja e shpijës dhe të nga atë qërshien mbitorte dhe të nga përfundan emisionin apo bisedin, temën e bisedit. Falenderojmë shumë për mikpritje. Ju falenderoj edhe ju shumë për mirë ardhjen këtu, për Ganin, për bashkëshortin tem. Bravo, lumja ti që e ki këtë burë. Për mirë zotit. Edhe familjen, për gjësi. Për mirë, me gjithë ju jetë. Këtë diken me përshëndet, kënë gurbet, kënë në gurbet diken me përshëndet. Kamë në thmin, gurbet, trafik. Lirësht përshëndetin me amën, me vjamën. Në gjadijen të madhen në Francë. Po? Me gjithë familje, besmirin. A vetë mikrofonin pak ma over, që ashtu? Besmirin në Angli, familjarisht. Bravo, edhe manjolen në Angli, familjarisht. Bravo, bravo, falimdhe. Dhe përshëndes edhe ju për... Faleminderit shumë, për ne është e knaqësi e madhe të jemi në këtë mes me një nostalgji shumë të hershme që të jemi afër njëri tjetrit. Faleminderit shumë, respekt për këtë knaqësi edhe këtë afri që e keni në mes veti. Ganica Honi, faleminderit shumë, t'jeni klumë të njërë, pasoni është, pasoni artistike, pasoni komtare, pikë spari, pasoni artistike. Faleminderit shumë, shikus të ndërëm. Ta shë alëm radhen kongës të cilën sigurisht se do të keni me undat kënaqën me këtë grupë
Jehona e Veriut. Pa, Jehona e Veriut. Me Olec Noe Niken. Niken. Edhe gjithë tjertë, falemderës shumë edhe të këshkrus të humorin e memese. Me pas poson i djallosi me ma, pas me hi o vezirit mrena, pas me hi no, gjokuno me krena. Bravo shumë, falemderës shumë. Tashi, unë përspjegoj pak. Kjo është libër Rilindja Kombëtare Shqiptare. Kjo flet për historikun e komit shqiptar, për t'ja nisë për gjithë ato shkrimtarët asaj kohe, drejtuesit. Dhe nuk pëj përmendim emra, po unë këtu kam mësu shumë dhe Bram Curri, tjertë, se s'pëj përmendim, janë gjithë këto, një fjallë. Dhe kështu që nga këto kam marë mësime gjithmonën. Pastaj, kam librin tem që më ka bo komplet si artist, si aktivist kulturor, si drejtues komuniteti, si ta spjegojmë, si bamirës që kam punu për komunitetin, gjithmonë, ja kam kushtu vetëm komunitetit, dhe për këta kam edhe një program televizor që jipet me kryetarin e bashkisë, që jipet komplete, janë artistat që janë që flasin për mu, me fjallë për punën teme, që kontributin teme që kam dhonë, kam edhe ca libra tjera që për shemëll janë të poezit, që shkruj poezit, në bashkoj poezia, që janë për shemëll kam fitu qmim këtu. Këtu fletet për mu që që kam qenë, dhe kjo poezia, mëj, ta shëf tani, dhe mëj Tiranë, Tiranë e jonë e madhe. Plitet, dhe manë, ka marrë edhe qmim kjo, nga poet. E poezi tjera, që pastaj. Poezia 10, që janë me fjalë, janë me grupin shok, që nuk janë vetë vetën këtu, po ato që ja, unë bëjnë frazet vogla, kjo bëjnë për Konevrusin, mund të kapi mirë shumë që thotë dy herë po kiamet, Konevruhusi edhe tërmet. Në 2019 viti brisht, fillim i viti 2020, kë shumë i likësht. Nga virusi njëzët kanë vdek, nga tërmeti, mbi 50. Dhe man, nga virusi njëzët kanë vdek, po nga tërmeti mbi 50, që është fakt. Dhe kam fitu, edhe këto kam fitu shmime, dhe poezit tjera. Ta shi që të thamur për poezit, ta shi po flasë këtu ku kam qenë një rion, me babin tim, Shaqir Cahanin, kjo këtu. Pasaj këtu, kur kam marrë qmimin atëhere, më këtu me fisin tim këtu, këtu kam vajzen, gruja ime, këtu djali, prapon, gruja, vajza ime, që e kam ashtu, pastaj fillojnë këtu komplekse, ta kam po për shef, gjalli, këtu prap, po këtu, që kam ba aktivitet, këtu është libri, ku është ba, apërmimi, ku është ba libri atëherë, këtu është nana ime kjo, këtu jam gjalli e malë për parim Cahoni, këtu kam gjalli e vogël, që kam artu si vjetë, këto prap janë ato figurë, tu ku kam qenë i ri, bilja kam të shkru në dhe këtu, ku kam qenë i ri. Pastaj, plitet kjo diploma e poetve që më kanë falendru, këtu plitet bashkia për programin dhe aktivitetin që kam bërë unë, mjallë si këngëtar, si organizatore, tjera kam marrë shumë certifikata, mirënjohje nga bashkia, nga poezia kam marrë, janë shumë, një djallë. Tani këtu, më të flasë, kjo është, që babi jam ka qenë partizan, Shaqir Ali Cahani, dëshmi kjo. Babi jam këtu, është nana ime,
spahë të ahoni, jam bo për Ahmet të shkanë dhe këto, se që në kam për ishit dhe këto. Ta shkë këtu kam qef, këtu kam bo për menim i librit, është ishtë kretaj bashkis që dhe më zhiu, janë komendet se që kanë folë njëzë për mu, për aktivitetin, këto janë do kanë këta nga hasi që kanë armë kanë përshëndet, këto prap a i shoku i këngëtari që kam këndu me ta shumë kohë, me fjalë, Kosovë, Maqedoni, Shqipëri, në për Dasma, në për festivale, kam këndu, kemi marrë edhe me asam në shtetit, kemi shqenë edhe në, me gjithë aktorët edhe me gjithë këngëtarët e jugu dhe të vërjët, kemi dhanë 2-3 herë në tatëm i qenë i Shkodrë, kemi dhanë edhe në Tiranë, me artisët matë mëjë, tani këtu, jenë si familje, këtu është, po, këtu një zani kjo është humorist, shumë i njoftën, ka qenë me TV 2000, dhe kjo ka dhonë dokumentet dhe gjana, si që bani a i shoku, një fjallë ka dhonë, ja, këtu, kjo është, këtu më shqivet më mirë. Edhe këtu është gazeta që ka padalë atë e për mund direkt, flitën të gjitha gjana që ka bo, që ka full kretaj bashkisë, dhe unë i majë kujtimet. Unë i falendrej edhe televizorin juj, shumë se kjo është një gjallërim i jetës njërzore, si për mu dhe për brezin teme, ose për edhe kalomajt e mi. Është një diçka veçantë kjo. Ju falendrej shumë, respekte. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Shia e mirë. Është po ashtë të nduese sa shoqënia e mirë. Ndjen që po ha diçka e cila t'i vezë krejt receptorët. Të rënqedh trupin dhe të vjen pashqyrsh. Udhëhequr nga ndjenjat forta, trasohen rrugët që bëjnë magji. Takon vetën me secilën prej karaktereve që të shoqënon në qetësi. Djosht me ndosh për yllë shëndritës. Ngjan vrullin e gjuetarit që s'pushon se kërkuar i pyet. Në ujkun që përndjek kësul kuqën që në gjason në furi. Ushqesh në mendime të flakta, flakesh në fantazi. Shije pa rezistueshme. Vipa Chips.